Shqipëria vion të të kuret të gjdo dit, raportet e shoqatave të ndryshme, të cilat analizojnë lëviz shmërin e populatës, kanë zjerë në patë dhe në ashqetsuese sa i përket numri të shtetasve shqiptar, të cilat kanë në vëndin e tyre duke kërkuar stren në vendet të tjera të Evropës. Në bastë një raporti të publikuar nga Eurostat rezulton, se në një periud 12 vjeqare janë larguar më shumë se 700.000 shtetas. Të dhe e përpunuar nga monitor të reguan se shtetet që kanë prënuar më shumë shqiptar janë Italia, Gjermania, Greqia, Franca dhe Kroatia shtetet të cilat kanë dhe një numër të lartë të lejeve të qëndrimit, sidomos gjatë vitit 2020, rezultat ky i publikuar nga Eurostat. Në total në vitin 2020, shtetet e Bashkimit e Europian dhanë 37.000 leje qëndrimi për her të par për shtetasit Shqiptar, e para renditet Italia me 13.000 leje, e dyta është Gjermania me 8.308 leje, e treta është Greqia me 7.768, e ndjekun nga Franca me 1.875, dhe Kroacia me 1695 leje qëndrimit të dhëna për shqiptarët. Numri i lartë i leve të qëndrimit është dhën në dekadën e kaluar, me përkasisht 97.000 dhe 83.000 si rjedhoje e emigracionit të lartë të fillimit të viteve 2000. Pas kësaj periude, rrgjallimi ciklit të emigracionit, që të regojt edhe nga shtimi ndjeshëmi kërkesave Brazil, sëllu një tjetë rritje të leve të qëndrimit që kulmoj në vitin 2019 me redhë 60.000 shqiptarë të cilët emigruan jashtë vendit.